të dashur teleshikues, jemi në parashikimin e motit për ditën e nesërme. Nesër në vendin tonë do të kemi moto ndryshueshëm, me diell vranësira por edhe rreshtje të shiut në të gjitha qytetet. Minimalen për ditën e nesërme do ta mbajë qyteti i Prishtinës me 11 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen gjatë ditës do ta arrijë qyteti i Prizrenit me 19 gradë Celsius. Edhe në Shqipëri po ashtu do të kemi moto ndryshueshëm me diell vranësira por edhe rreshtje të shiut. Minimalen atje do ta mbajë qyteti i Korçës me 11 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen gjatë ditës do të arrijë qyteti i Vlorës me 26 gradë Celsius. Kalojmë tani dhe në rajon. Atje do të kemi moto me diell vranësira dhe rreshtje të dendura të shiut. Minimalen atje do ta mbajë qyteti i Ohrit me 11 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen do të arrijë qyteti i Shkupit me 23 gradë Celsius. Do të shkojmë tani dhe në kontinentin Europian, atje do të kemi moto ndryshueshëm me diell vranësira të leta kalimtare. Minimalen atje do të mbaj Stokholmi me 11 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen do të arrijë Sevilla me 31 gradë Celsius. Rikthehemi përsëri në vendin tonë. Si pas meteorologve, në ditët vijuese do të kemi moto me diell vranësira dhe rreshtje të shiut në ditën e nesërme. Minimalen më të ullë do të mbaj dita e shtunë me 9 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen do të arrij dita e hënë me 24 gradë Celsius. Të dashur teleshikues, ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme, nga unë Linda, natën e mirë.